Prej të shtunës dhe të dielës vijon ende aktiv vatra e zjarit në zonën e fshatit Pilur në bashkinë e Himarës. Edhe pse përshuarjen dhe izolimin e flakëve është punuar si nga toka ashtu edhe nga ajri kryesisht gjatë ditës së diel, zjarri ishte ende aktiv duke djegur shkurë dhe pemë në kodrat e këtij fshati. Ndërkohë deri në mesditën e të dielës helikopteri ka vijuar te Thuj për të shuar flakët, ndërkohë që është punuar edhe nga terreni, por zjarri i ndihmuar edhe nga era mbetet ende aktiv. Në ndihmë të forcave zjarfikse nga Himara kanë mbitur edhe zjarfikset nga Saranda dhe Vlora, por një helikopter i cili ka ndihmuar nga ajri, ndërkohë që ditën e hënë në mëngjes ka ardhur edhe ndihma e forcës së ushtrisë, e cila po ndrhyjn pikërisht nga toka për të bërë të mundur shuarjen e flakëve. Zjarfikset dhe punonjësit e bashkisë Himarës kanë mbajtur në kontroll zjarrin kryesisht gjatë natës që të mos përparojë drejt zonave të banuara, ndërkohë që në orët e para të mëngjesit të sotëm drejtimi i flakëve po vijon drejt zonës së Porto Palermos. Nuk është ndryrë gjatë natës kryesisht për shkak të errësirës, ndërkohë që prej mëngjesit të sotëm në terren kanë mbritur edhe forcat armatosura, ndërsa do të ndërhyet edhe nga ajri për të bërë të mundur që flakët të mos përparojnë drejt zonave të banuara, por pse jo, edhe për të arritur në lokalizimin dhe shuarjen e tyre.